Unii e mit Partner mit Tanz auch düse vor. Mit der Bura und düse vor. Un mit Tanz auch die Toy Tirar und die Chief Free. Jo man nie schochat vor. Po të kemë 20 bura që janë burë. YouTube pyetja nuk është që do bëjmë. Po me nga marrë për sipër, unë i nga mdaj balë, unë i nga thërë, unë kemë për balë. I thashtë dhe Boba Rëtso, unë jam për balë, jo FIFA dhe UEFA. Po Jezusi me Muhammedin Zbresi nuk e ndarin do të Francisco. Kush më ka problem të qytetë? Ue, ca mund keni votu, ca s'keni votu, s'ka problem. Po se cili i dajnë që s'ka votu e di që në këtë qytetë punët nga shumë mirë, për nga vlerë në shumë. Shpia që ke sot vlerë që më shumë se pare 6 vjetë. Së shprit, rritë program me 10%, 15% për vit. I vetëmi ishu që ka gjetë komplet, pa vëndorë është të dojë. Në qofë se në shpi, edhe ju jeni familjar, keni një donë në shpi dhe s'futen, po si në më zdojtë shpi? Si mund këtë një donë në këtë shpi të madhe të Tiranës, që ne s'kemi akses? Që ne s'kemi akses? Edhe si deli aty, një pjesë ju e di, keni ullë për sepse pa dashke, keni donë delegim potë. Se se dinit që filmi ishte t'ja atë shuqatave, se se kanë meni mësit. Nuk ka asi problem, pravi e 20 vot. Pra, unë mund t'jem dhe me i poshtre, po vetëm fakti që ekziston një sistem që e kontrolon kryetarin e bashkisë, s'ke nga lu bëthëm. Se t'vjen të mëshërë, t'vjen auditi, të vjen spaku, qa është kjo ishull që si vjen asë njëri? Ishull di pavarë, San Marino me Shqipërisë, që se prek njëri me dorë. Po të organizum, e shdo tjetër, po ka bove, dhe po nuk ka shërbeve, dhe po nuk nga u përgjigje, dhe po nuk i sot dhe lejre këtu, si që ka sjell UEFA, edhe FIFA, atër të ikë është dhe ti. Se kur janë dhe eksonin ati që mendoti që ishte pa pyshën, të tjerë më uajame në uajame. Ky është parimi. Dhe po i flasë i blezi. Do me zemë në dorë përgjigje më s'kam interes. Unë së lujtë më futbol për vitësh. Që që quna, që të shkote si cjati këtë kasatë. Kemi një arë, dy arë që merim në tunë, ne nuk shkojmë si cjati këtë kasatë. Qofsa i prek Tiranë nesër dhe 20 çunat e mi, i dashu nuk e di ku ndodhat. Fon Tironcit ruju nga Romi Urt, Romi Urt duron sa duron, pa kur i vjen këtu, plas. Që i thash, tu i dhe shefi tate tash, o ti ki vetë, mas Tiranës, ose ne nuk të ndaj, ne pas fitores Tiranës të shkëm qytet, qytet. Unë e kam nda meni. Po e keni nda meni me mu, mi e një dorë nesër, i edhi tu që da, 8-2, dhe nesër me dalje faqe parë në pjusër. Që që i luta me dorën zemën, po keni burrin, po keni dignitet, hajta mbajnë të pak. Kjo është iskuadrë një 100 bura që ne, po të jemë marrë në Tiranë, në një shuqa, jo një UEFA. Vjen sulmej më aty, ku di unë vla që afirmoza, po mirë më shësullë, më që qesh me mund dhe një, thudë, po si ka mundësi që ju ka marrë dignitetin, ju ka marrë burrin, po si si mund të presi robi këtë dhe si dhe shtë do kaj, duke qenë që unë futbol dhe rrjetë. Po që ti bësh, e është tre, nuk ka më dignitet është. Dhe që pyetja është, do shkojmë 30 minuta, apo do themi unë, ne kemi bërë për kemi dhe ne ti nuk na tret tot. Që të bëjmë edhe foto me kryetarin e bashkisë, firmosim të budalliqi se të zojmë parë. Ne do shkojmë nesër aty në blok, do të caktojmë gerin që të jetë vetëm si lider i skuadrës, do një kapiten. S'po them që është lojtari më i mirë, por kapiteni do, që mos ngrej dorë jeshile të kuqe aty. Ne nesër në rendite kemi vetëm kryetar. Kemi vetëm kryetar. Dhe statuti thotë, dhe do të përtasim gjithë. Nëse ti nuk i ke të treta, ti nuk e ndronë atë. Dhe në qoftë se ne kemi firmuar pa dashje, se unë kuptoj më unë vetë si jam jurist. Edhe unë po tisha të thoshe, ama je ku këto Tiranë dhe e gjuha, thoshe pari mi lesh ku merë unë e të të të. E ti që e kanë bërë disa veta këtë gati. Sot do kemi dhe juristit, kemi dhe noteri këtu? Do është dhe noteri këtu, kemi noteri në fundë salës? Po, dy noteri. Dhe ne do firmosin. Çdo gjë që është firmuar deri tani nuk vlen. Hyn në fuqi sot, kemi noterin aty, çdo gjë tjetër që ata mund ta kenë marrë firmën nuk vlen. Votat tona janë këtu sot. Ne nesër votojmë vetëm kryetarin, që është ai kryetar. Jo me narrin. Masi votoj kryetarin, kryetari i ri ta thrasë për mbledhjen e re. Dhe nga 40 do bëhemi 56. Se nuk do ketë njëri që do votojë delegatët atyre në parlament. Kjo është fuqi, se po shkum nëse ta fitum kryetarin e votojmë delegatët, do i ndajmë. Dhe pra do na bëjnë hile që janë bënë 20 vjet. Dhe do na trajtojnë pra si deri. Nesër në blok të gjithë, si që jemi këtu sot. Vetëm kryetar, të kenë rend ditën. Rendin e ditës do ta ndryshosh me 2/3. Nuk i ke 2/3, se ja janë 2/3 këtu sot. Për sa kohë që 2/3 të kemi këtu, mos e transformoni këtë skuadër. Se do shkruhet historia e futbollit. Ata janë luajtë mbrojtje, me Rui Porto. Ne nesër shkojmë me golin në shtëpi tyre. Unë nesër do jem te Parku Olimpik. Deshja është në 3,
siç jemi qi burr atu 40 votues të tjerë që janë në kartë sociale edhe ose menaxher, do ta kemi ke parë politikë ndërpjesa qit. Aty në burrë që shkojnë në fshehrat. Siç e kam thonë me burrni, dhe sa mirë që i pa televizionin vet, bashkë me atë Yllit Pasmaçiu, se ke Yllit do përfundoj në histori. Do bën dy shok. Më mirë ta shohim gjithë bashkë dhe me po më po me si në burrë. Dhe 40 burra të shkojnë aty dhe fiktojnë burrat tonë. Have derë, dhe da bëjmë shurën në shpital, që të kuptosh që tu në jetat të të ne po të bëjmë të fjohë, dhe po të dajmë nga fjohë dhe me shpeshës, në të fush, me tëtë mentalitet, ne do të fitojmë. Jemi dhe po?